prezantoja veten tuta, si quheni? I'm just gonna take a free hit. Blond Mehmeti. I'm just gonna take a free hit. Oh, s'po paha kur gjo hit. They hit the cross with any minute. Qa mësoj babi që shtu me bakë. A qove buqin? A qove buqin? Na, këta u bënë mapa? Ta shumë këta Kosova. Këta më rapët, qashtu?